Në korridoret e Partisë Demokratike ka nisur të diskutohen emrat e parë të drejtuesve politik në qarqe, një fazë kjo që e djathta e nis teksa mbylli një proces zgjedhor për përzgjedhjen e kandidatëve për deputetë për garën parlamentare të 25 prillit. Pas 7 viteve në opozitë, Partisë Demokratike duket se do t'i duhet kohë për të bërë kalkulimet e duhura për qarqet që ofrojnë përballje të fortë, por ajo që bie në sy është se lideri demokrat Lulzim Basha mund të lërë Tiranën duke shmangur një përballje me Erion Veliajn, që si ish-kryebashkiak i krye qytetit për 4 vite. Moralisht, duhet të merrte në dorë drejtimin politik të qarkut, që kryeministri Rama ja ka besuar pikërisht Veliajt. Burime brenda selizë blu than për Report TV se Lulzim Basha flitet të drejtoj qarkun e Elbasanit, ku zgjodh deputet në vitin 2009, prej ditësh emra të mundshëm për drejtimin e fushatës elektorale në 12 qarqet e vendit kanë zënë pjesën më të madhe të diskutimeve në PD, por ende vendimi nuk është marrë zyrtarisht. Surprizë janë diskutimet edhe për qarkun e Shkodrës, ku demokratët mund të vendosin në krye të drejtimit politik ish-kryeministrin Sali Berisha. Megjithatë, vendimi duket i vështirë, pasi historikisht ish lideri demokrat ka kandiduar në Kavaj. Kjo lëvizje vjen në një moment kur bashkëpunëtoria e tij më e ngushtë, Josefina Topalli, do të garojë në zgjedhje me një lëvizje të re politike. Në Durrës, përballë kryeministrit Edi Rama, ku pritet të jetë edhe betejë më e ashpër, demokratët pritet të caktojnë drejtues politik Oerd Bylukbashin, por përflitet edhe emri sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi. Në Tiranë, përballë Spiropalit, Bushatit dhe Veliajt, diskutohet të vendosen Grita Duma, Aldo Bumçi, Flamur Noka dhe Gazmend Bardhi. Ndërkohë në Lesh flitet të vendoset Alfred Rushaj në Kukës e Dipaloka, në Dimbër Dhurata Çupi, në Korçet Mont Spaho, në Gjirokastër Gens Polo, në Vlor Bujar Leskaj, në Berat Tomor Alizoti dhe në Fjer Engelejda Libeaj. Megjithatë, kryedemokrati Lulzim Basha ende nuk e ka marrë një vendim final dhe gjithçka mund të rikonfigurohet në varësi të llogarive për sa më shumë mandate. Vet Basha ka deklaruar se emra do të bëhen publik zyrtarisht nga Selia Blu sapo të merret vendimi.